Čura, ej, čura, ej, čura, čura. Jezoti. Zoti, ma. Čfarorm, katastrof, kom, ha. Kuku, vlo, čfarorm, kom. Help me, oške ljure, help me, oške ljure, vlas. Mar çfarë looti kam, kur gjojnë s'kam pa shas zote. Dhe një unë i në kajit pash për tu shipen. As mejt sa mëre s'kam, po valla s'kam kur gjo heq. Qa me marrë mas pari. Ka një qip edhe 4 vita, e, pasha, 4 persona ka njët. Po qysh po shiet. S'kam be loot keq be, oh my god. Kam mërë mejtë, sa? Ska më vlo mejtë, sa? Ska material. Qe shqipe pse e urej me bilda une? As shokët e mi, s'u një shpëtova, o borë. Që, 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 që. Se kështë të bëna shumë nervëz. Bëna shumë nervëz, valla, kështë. Pak e shtina një unë e mësë s'po i. Okej. Nuk e di shqipe une a konfitu në jerë me bilda, e në verë falem dirit. Une nuk e di shqipe në jerë a konfitu e me bilda në i loje.
Spesoj që kom fitu në jërë. Me bilda, në i lojt Fortnite. Njerë më duke të atë dyre e kom fitu maksimum. Durim. Fajm dirit. Sa i kam kësi 45 më dukit 46 50 po kam qef sonte mi bombe shqipe 50 po kam qef mi bombe 4 fiture veç Amo me kurur, 4 fiture me kurur be Mujna mi bombe Pa bilda une shqipe shumë kam Pa bilda shqipe une shumë kam shpres në vete Pa bilda Së në muj me lejt me bjell në allan Falni Amo më dhynë praktik E sa për pa bjellda Shumë jam majqit valoj Nuk e di po Nuk e di Pse pi raki Jam është sashtë raki është Golden Eagle Apo energy drinks, nuk është raki Së është raki e shime Spial këllën e Pungut nuk ka pak E kom dit që është të mnjek për mas E kom dit që është të mnjek Kam pluma mërë Ja po ta qels, mdo këtë jo S'kam pluma, ooo, bore dhe Ooo, bore, këtu myt pasha zotin Ka, e, edhe korora një ku marrë Këtu myt, e Që mërë s'kam pluma, i që vish pak të akshirë ma s'ka në njoni për tyne Këtë i bëjnë do pluma shqipe se s'kom heq I kam 30 O man ju për veti, man ju për veti se As në shpi nuk pas ka bë, ase Ok, qëtu pak poska A i pinë cigaren, jo, nuk e pishipe
Besa, besa edhe e uraj. E uraj cigaren. Une, seriozisht nuk e, nuk i du persona që e pin. Po menej, ri, amo, nuk kam qek për shemë me pi. Nuk e pëlqejnë. Nuk i di.